și ku së të ndëruar gjindemi në katedralen këtu në Prishtinë, kemi orë të zhvillojmë një intervjistë lidhëm bi fenomenet paranormale që ndodhën tek varezat e ish liderit komunist Enver Hoxha. Jemi këtu sonte bashkë me Monsinjore Don Luzhigjin. Don Luzhigjin, faleminderit që pranuve intervjistën. Me shumë knaqësi që të jemi së bashku dhe të japim një porosi. Kemi orë dhe të zhvillojmë intervjistën lidhën bi fenomenet paranormale që ndodhën tek vorri i ish liderit komunist Enver Hoxha. Na thuaj, për çka e vizitoi Nëna Tereza Shqipërinë në vitin 1989, sepse shumë njerëz thonë që ajo kishte një ftesë nga komunisti Ramiz Alia dhe Nexhmije Hoxha. Po, është vërtet, unë ftesën zyrtare të atëherë Ramiz Aliut e kam pa me sytë mi, e kam pas në dorë dhe e kam edhe kopje dikun. Nëna Tereza ma tregoi në Kalkutë, se unë shkova pas vizitës së saj që i bëri në Shqipëri 4-5 ditore me 13, 14, 15 dhe 16 gusht 1989, shkova për ta vizituar sepse Nana Tereze ishte në gjendje jo të mirë, bile për shumë çka ishte edhe në gjendje kritike në Kalkutë. Dhe me atë rast, Nana Tereze më tregoi ftesën zyrtare që ja kishte drejtuar Ramiz Aliu: jeni të mirë se ardhur në Shqipëri, Shqipëria ju dëshiron shëndet dhe ju pret me dorë e me zemër të hapur. Nana Tereza ishte shumë e lumtur për vizitën që i kishte bërë dhe ishte e lumtur për këtë gatishmëri që i ipej, sepse ajo ninder hallet apo brengat apo shqetësimet apo vujtjet të mëdhaja i kishte pas pikrisht prej sistemit diktatorial komunisto-ateist. Se si që dihet, Nana Loke, si që qënë të ajo, Drane, Bëjagjiu, Lindë, Bernaj, dhe Motra Age, prej vitit 1938 ishin në Tiranë. Dhe prej vitit 1928, kur se fundi janë pa dhe janë da për së gjalli në stacionin Hekurudhor në Zagreb, nuk e në pa ma. Prandaj, mendimi, dëshira, nostalgia, urata, kërkesat e vazhdueshme të Nanës Tereze, sepse Nana Loke i shkruante spomdel shpirti gonxhe gjyri, pat pa edhe një herë. Dhe për thanë, ka qenë një dramë, për Nana Tereze, për mës ta njolosur poplën shqiptar, edhe diktatorial, e këto gjëra nuk ju ka folë botës dhe nuk ju ka, kurse mua më ka treguar, dhe fatbarësia është që kushurini im i parë, tash më i ndjeri, doktor Don Gjergji, ishte përcjellësi, historian, ishte përcjellësi i vizitës Nanës Tereze. I vizitës së parë të Nanës Tereze. Dhe Papa Gjon Pali II ishte gëzuar shumë. Nana Tereze shkoj për para se ta pranonte dhe ta realizonte vizitën, se shumë herë bante, shkonte për të këshiluar të papa dhe tha, shejtri, Shqipëria me thret. Dhe papa i hapi kritë, tha, se fundi Nana Tereze, pas ka ndodhë një mrekulli e vogël, edhe Nana Tereze atëre të regoj rastin, se Ramiz Aliu po e thret. Bashkë me në Nexhmijen, apo? Po. Dhe të regoj se atje nuk ka asë një kish aktive, prandaj ajo zdin se si t'i kalojnë ditët pa Jezusin Eukaristik, dhe papa atëre i tha, merri, sa ditë do në të rrish, pak a shumë tha një javë ditë, merri hostit të shkuruara, kështu që ti privatisht kungohesh me të biljasht, edhe një anekdot shumë e bukur e Nanës Tereze. Nanës Tereze mendonte se kur të mërinë në aeroportin e Tiranës, se do të kontrollojnë. Edhe atëre kishte një kuti e të vogël që quhet pisida, ku ruhët i shejtnushmi sakrament, Jezusi Eukaristik, fa vetë vetën. Nese me pysin, qka o kjo? Ata si komunista, ateista, nuk e din. Unë do t'i thëmë, është një bari pa të cilin unë nuk mundet. Dhe kjo ishte një ndër definicionet e bukra, unë pa Zotin nuk mundet. A ka qenë paradoks, Don Luzhigji, vizita e Nënës Tereze në një vend ateist, komunist, është një paradoks?
Pa, është me një mënyrë paradoks, për në anën tjetër e dëshmon shpirtin e madhë, shpirtin e hapur, dashurin e madhër që Nana Tereza e kishte për popullin tonë shqiptar, pra dhe për Shqipërinë, dhe në anën tjetër dëshon dhe të jenë shaj, apo plumbesha e parë e paqës, që populli të shofin se po ndodhë diçka. Ata u munduan në format mazyrtare, të mbajnë e paraqitën se ashtë një vizitë private, ishte një takim që e kishte me ambasadorët, i vizitoj edhe dy spitale, spitalin e onkologjisë, bile këtu e kam ve librin që e ka shkruar njeri prej mjekve të atëhershëm, dr. Lutfi Aliu, të cilit i kam ndihmua sa kam ditë e sa ka pas nevojnë për pëllimin e këti librit, dhe e shkruan, thot se Nana Tereza ishte dukshëm e emocionuar. E emocionuar se gjendet në dheun e saj, e emocionuar se do të vizitoj se fundi varin e nanës Lokë dhe motrës Age, por gjesti kulmor ishte pikrisht vizita që ja bani varit të diktatorit Enver Hoxhës. Ku Nana Tereza dëshmoj edhe njëherë fuqien e fes, e sidomos fuqien e dashuris edhe të faljes. Se u gjënjëzua, u lut dhe për para se ta përfundon të këtë vizitë, u ndalë në heshtje për para varit e ti dhe atëhere e trunditur pas gjithë lutjeve që i bëri aty, pyti, e ku është varri i nanës Lokë dhe i motrës Age? Dëllush,